Këni shok mirësart në Gamecast TV, unë jam Meci, jam këtu luaj këtu me Kanin, me Shukin edhe me Beer Gamer Payday 2. Jena të dosht me plaçki diçka, a kena çka kena me bom, do këtë kena kokain diçka me bom. Zdi tash këshyri mosh përpara në hera që pohim këtë hajst edhe uroni fatin. Shihim. Për 300.000 eki. Koka. Koka. Ida, animo, animo. Mishtore t'i kanë në friz. Usha po moralo. Merri çantat e kokainës, merri çujon, kujon. Tok, tok. Merri. Unë e mora një. Me fë bruta. You return fire and keep them off your position. I get you a goddamn driver, okay? Mishtore, Washington DC policia. Ai mora çantat. Po po, çantat mora. Jën të nga qupë rrë. Jën më të gjurë e fatë, a? Hadë, gjëtë ashtu. Këta dole, vë. Dhe një gjuni vendet mira më shepun. Polit. Shepu kani ose dikush. Opa! Pikpajte hungra i plumëra. Hang tight, hang tight! I'm searching for an escape driver right goddamn now! A, du të me najtë në gusht ton, qështu. Du të me najtë ton... ...offer. Tha të shëje kokainë në vend të sigurt. Prit, prit një minut. A i kena ton qantat? Po ton kena qantat, bruda. O, po edhe 4 të parë me marë, përshirë. O, edhe helikopteri në nëmë një të shërë. E, edhe në që ka nëndë? Prit, prit, ashtu një një një. Ja, së muna në të ketë swatch atje për porarë. O, s'ka sen. Kuku. U, së të koka. A, duke, mi të shërë. Gjena një vlog, kokainin kena gjena një që të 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 me hongër buf që të pare. E, për 2 minuta nga vjen kjeri, me nga marrë që të nga duhet me luftuar dhe pa. A një japarin atë tuk edhe? O, snajti, rrune snajti për mas. O, snajti. Rrune snajti në altër. Ta shpër një, 2 minuta në bajeni. E heka slajbë të një. Hade, good gamer, hade ma shkët të për të shtesh. Ka dole, ta shqy shqy shpoj për policia e. Kuku. Ka dole, ta shqy. Këta ishin si ninjat mërë vla, qy shpoj për një. Gjera ma kasi. Qëtua rrugë e sa tje e. Kushe ka atë shotgunin, mune të me qitë në tokë, atë minigash. Mune e kom. Peqes pra me, unë e peqes. Njoni në ta qëtë këtë nga ka këto shkollët, njoni anena. Që e rikopteri? Nërë më rëqantëm se e gjithë të bjerë gamer. Se duna me qita të alëtim të shkët qëtë për njërë ati. Adi mëre. O, në sakataj, në sakataj, në sakataj, në sakataj, në sakataj. Erdhe në. Ku, fiki të tonë. E, heke ne. Ta dole. Jeka. A dhe me si, broma dhe pak se qova. A dhe që ka vjen helikopteri, që ka vjen helikopteri. Gjithë gamer dhe sa sekunda për shtu? 20. Hajtë polim. E. Ka një qe. 20 sekunda e, jëm t'u ik. E t'kena, e t'kena. Kapen e, kapen plumat. A dhe. Mishtare për kratë, nëse mundet dikush me pështu edhe 24 sekunda. Që unë e për të pështoj, gjuj kërë. Ton pluma. A, rrasha mune. Dytje në poshtë. Muzim kërë të në gjuntë. Gja, kush do? E të për pështoj në ati. Pështoj në mërë 12 sekunda. Mishtë dhe 6 sekunda ki. Edhe kratë, hajtë një këmikë, bravo. Edhe 3 sekund, miro, ma stopirat ato. Shalla mu dhe shtu shalla shtova. Për mlele, që ma gjakta, shal ma gjaktu. E se arpër për e. Dik. Alright, now throw the bags into the truck. You need at least 4 bags. Keri uar, me 24 metra e kena lërgë. Me cilën e zyjtë e koferën? Me G. Posht fullasht. Cell. Cell, të dalë. A tja ulohat, ati një banin të. Po s'po më nash, me se provoha në me qitë. Me gjuh alt, mas pori dush qantër, me gjuh tani. Duda me nuk, direk. I'm empty! Anyone got an ammo bag?
Ajmo back, ku shkojmë, shuk i pse s'po na gjunemo. Pune. Gjujë. Po shkojmë. Ujdesh gën. Sa të çon. Mos fori gën. Po ani po, po ti çuje jump do. Tash çe. Mamo tini ku çogni mi ata gjë. Por arm kanë më marr. Hajde kush po dona. Stop, këta e. Hajde, të bukë shtë edhe vë shkaj. Kani ku je? Orë të kanë, në rruma shpinën, buda, shpinën. Ja, shit. O, ti e, ho. Në do për shpinën në maru, buda. E, të shuki me i pështu. Hajde, shuki ki pështaj une, i dujt të atjer, ona. A shpinë e s'kam pëzmën si mundë. Hajde, ku shok, këta dikon? Dëmet, dëmet. O, shpejto të më gjuj dikush. Gjuj një ata poshtë. Mira. Bruda, ikë, qëtje. Hajde, kajna ka kina ardu për shku, qërë e nga rruga drejt. Po që rruma? A, full polici. Full, a. Pse vas, veqet qëtu. Met. Ka jeni, a një zdruj posht. Po shku poshtjena. Shko një posht. Policia është të marrë drogën. Cën drogë? Këtu në qënt, ati në kërë që kena. Shko dërë në qënt e i kena. O ja du me qukej bruda. Jo veç një po. Ja se duhet prejt me qu bur. Po pa kejt bruda, kejt duhet me qu. Hajde kejt po ngojna. Tu e me qu. Hajde. 40 metra. A pi shtrangoj u vam ta dhe po në shkoj. Ngani. A mu zot me hyp nel. Që di? Po po nartë të me hyp. Nik. Që shkallt këtu? Hajde bërë. Hajde. Ajo, unë jëmë full ammo. Zbën nëllë ta? Zbën. Këto në qëre. Posht të kaka, posht. Erë në nej. Buda, posht në rrug, buda. Ku? Ajde, fuck off. Ajde, du në ti përshkojmë, këta dujtë në ta mbrojnë. Së mu në mi u mbrojt juve, së përveti. Së mu shumë këni në me shku, së po më shumë. Po, mëra, së po mundëm, u duhet të qeteron. Që aty ko kani u shku. Ja, të ku nartë s'po ka kërkon. Me sa ka tonë. Qërë e këtona t'u ip nejtë hek. O, që e këtoni i derë. Që e gjeta mor vloh kombin, hadeni, e gjeta kombin e. O, s'po ka full e kam. A tu t'nartë me shku bruta. Po, nejtë e shkolla i për t'u nejtë. A më sa ka tonë mërë. Ja, kej, që të poshtë të nartë. Ku e meci? Gërë, e gjujta o. E gërë, me gërë ti. Gjujta. Po letë kam full të shkëm. Gjujta, hadë e. A, shtu. Edhe tri nga vinë. A ti dush pej naltit. Dush pej naltit me gjua, a qish. Po, ku kja ti kazit që ty. Mu myti. Ka në 3 sekonda, 2 sekonda, u deka. Ka dare, birë gjithë. Ruka. Që ato e ki nga të kacbiri, nga të ratë? E, dikusha? A, që të qanta shumë zërë kena vitet. A, do me thonë për këtë nërë që du të gjuh poshtë, ha? Për nërë që du të gjuh poshtë. A, se ki njerë që të parën me qitë të toka? E, kom po s'po. S'po qitët. Po t'a kopa? Me cina që të poshtë me qitë në tokë, në brumë kërë të ure. Kani, kush është gjak juve? O, jam t'u luftu dhe që ka meta, one. Bruda, veç edhe dy paketa koks të të nështi. Po, edhe 3 paketa në duen. Edhe 2. Dy për shkër. Dy dhe 4. Qëto përmatë e ki, kani përmatë. A, mirë. Hëp nalë. Kani, nisë të vetë. E, metën. A, dhe më në rashë. Që ka posë jam? A, gjallë ti shumë. E, cjam. Po, më pare me ty janë fërte jo. Mytë e që ta? Mytë. Largo, veç gjuj. Ti këtë mushëm pak. Full keni poshtë, të kani full e keni. Po të kani? Kani me në sekunda, 5, 7, 6. Së mëjna për s'ku kani, së shumë jetë. Së mundë me shku. No, vazhdojmë. Këtë ta polis të burë. Alo. Përvoj e tash kë, me që ti qështë që ti valer? Qa putën tash? E shtyp gëjën që tu më lartë. Ha. Jo kanë ardhë, jo kanë ardhë, jo kanë ardhë, jo kanë ardhë, nartë. A ti shtë gëjën edhe në për me mausë livrite në për tokë, edhe e qëtë ajtë. Po, s'po ka vendë.
kur, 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 Hajde s'ka shumë policë, edhe një një qinje. Edhe një një qinje, s'ka shumë. Ja, s'ka. Qa që edhe pluma i kemi. Jo, krygë dhe. Jo, s'ka krygë. Jo, une hina, hina atë. Në më thonë që edhe një minuta, edhe një minuta me ka përme i prap. A një bere drogën e lale. Në më thonë, po më shumë me vazhdu prap, a? Po, a. Po, edhe një minutë. Mira. Hajde, veç ka dalim, bojeni vetën. Qa është rrëne, mone vetë, mone, kurtini. Ka, një artë e mi. E kom një anë kështu, po e ma keqe, po në una. Ajo e vamo, anybody got some? Isha kun, i knoqim në mbuji kush emo. Sniper. Të dërzon i burro. Pa, të dërzon që është të. Na e na ushtar të mes. Shiki, e ka qitë në amu? Shiku ma qitë për atëherë, për para. O, loj ki. Jo. O, e më të më gjujë qëvejt. Me qëtë të gjitha. E gjitha një rrugicë me shku ma shpejt dhe i të kuherë. Dhe ti rrugicën shkove i mora unë e këto. Qënë të një mora. Unë i dulla policis për mas. E dhe me gëjt në shumë, ha? E dhe një, ha? E mura në po vik! E gjuta, dhëne, gjuta, me shkami. E krypa. E, ta është qysh me hik. Për të një unë më i me qitë. A po vinë dhe një? Jo. Ikë mi. Escape isha vej, ha? U me hik. O, deka bre, në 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 të. U me jetë. Po është trosh. Gjona dhe? Yes! Alo paska ve? Ku me ik ku? Uuu, sa po me... Ka na vin escape driver. Po... Unë jem të dek. U pështë... Ku je? Shko mo pluma, po në fati kush me mgjujt pluma. Ja, mësëm. Jo, valla. Lemni mu, mësëm më haseni, kështë një. Mësëm, jo, valla. Escape is here, ej. Ku është? Me sa po e shalë dy qanta dhe të pëqu. Jo, jo, s'ka qënë për mëndë. Së ka nga kërëton. Qërë, qërë për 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 escape is available. A, edhe 4 petra e kërë. Atje, atje ku i nga punë, ne. O. O, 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 ku. Hadë në gali. Hadë e bërë, hadë. Kullë të nga. E të kërë në hitë. Ta kërë në ta, kërë në ta. E, hi nga këtu një një rukitë të gjitha e. O, nga ty fazë të gjitha. Onë e smuna me ikë. Për të fëllë që jo. S'kam shumë të fullë është. Ma. Shuk e e ongë e ti. Jo? Gjak s'ki shumë. Shefa për më të paketës. Ta një ra. Ka dore tash më skupin. Kjus gamer am pështë ka ardi. Jo, jo, unë jam... Kani, dole s'ka rusht, kani, ti, shuk i herë. Hajde, erla, po, ta dytë që janë me neve. S'ka gjatë. Ka dole me qi. Opa, ka dole. Ti që që qere qele e bëqe. Qere qele sa tjere. Kam ti, shkite në duma. Hadi shuk i ma shpejt se në ndunën. U qele, u qele. E, cet, cet, cet. Edhe një koka. Qele, qele edhe që to. Ma e shpinën. Ruda, shkite vodi. Qita këto, ish më standin për shpin. Hadi edhe pak më standin këto në zinë ku kush se qita ato në tu. Hadi, hadi. Gjusme. Mera, përdo me! Nesh, nesh, nesh! Ruj, ruj, ruj! Hrëtë që t'jen, hini! Hrëtë me që bashkë përshë! Hrëtë! Hrëtë! Ka është konë këtë për të vjen, hrëtë birë! Që pasha zëti nika! Wow, motherfucker style! Bravo! Bravo, bravo! Kani dhe sa bali shti? Shuj, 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 shuj. 28 sekunda. U kry. Bravo! Mosërën me bo share, mosërën me bo like, normal mosërën me komentu, dhe mosërën me bo subscribe, shi në video nashme.